Sot Shqipëria renditet në vendet e fundit në bot për menagjimin e pandemisë. Keq menagjim, keq mjekim, kosto jash zagonisht e lartë që kanë paguar qytetarë, shqiptarë, që të diagnostikimit, e tamponimit, të analizat laboratorike, biokimike, radiologike, e deri pastaj të përdorimi i oksigenoterapis në kushtet e shtepis që nuk lejot në mënër kategorike, e gjithë kjo rezume e plot rëndit Shqiprin, nga të gjitha institucionet që masin indikacionet shëndetsore në vendin që kam menagjuar më keq në bot pandemin. Me numrin më të lartë të vdekjeve, dhe kemi një statistikë tjetër që rralë për mendet, por mua më dhe më shumë se, se asë gjithë tjetër, sigurisht gjithë humje jetë është edhe dhimshme, kemi humjen e bluzave të bardha, të jetëve të bluzave të bardha, më shumë se nasë një vend tjetër të botës.